Në prag të 30 vjetorit të gjenocidit të kryer ndaj popullatës bosnjake në Srebrenicë nga forcat serbe, shtëpia botuese Dituria Islame publikon për herë të parë në gjuhën shqipe rrëfimin autentik të një të mbietuari, Imam Mevludin Hërniq, drejtori për kulturë dhe veprimtari botuese në kryesinë e Bashkësisë Islame të Kosovës, tregon rreth iniciativës për përkthtimin e këtij libri në gjuhën shqipe. Ideja për përkthtimin e librit ka lind rastësisht vjet, kur imamin e kom takuar në Prizren, ma ka dhonë librin, ma ka dhuru librin me përkushtim, dhe aty kom kërku leje për botim, për përkthim fillimisht në gjuhë shqipe dhe për botim që lexuesit shqiptarët ta ketë në dorë, respektivisht lexuesit shqiptar, ta ketë në dorë dëshminë e të mbietuarit të gjenocidit në Srebrenicë. Libra të tillë që kushtohen Srebrenicës, në gjuhën shqipe me sa diun janë të pakët për mos me thonë fare. Dhe librin që e kem botu tani, të Imamit Hërniq, është një dëshmi e të mbietuarit, i cili për 80 ditë në rrethinat e Srebrenicës kërkon rrugën për trojet e lira përballë ushtrisë dhe forcave serbe. Me rastin e botimit në gjuhën shqipe, Bashkësia Islame e Kosovës organizon promovimin e librit, ku do të marrin pjesë strukturat më të larta të vendit e personalitetet të shquara. Ne jemi prag të 30 vjetorit të masakrës të gjenocidit në Srebrenicë dhe me 8 korrektiviti, shtëpia botuese, respektivisht Kryesia e Bashkisë Islame, do të bëjnë një promovim këtij libri, ku pritet të jenë pranishëm strukturat më të larta të vendit tonë, pasandaj të Bashkisë Islame, intelektual të shquar dhe të cilët do ta vlerësojnë librin dhe në mënyrë simbolike do ta shënojnë këtë përvjetor të dhimbshëm të asaj që i ka ndodhur fillimisht popullit bosnjak, më vonë edhe është tentuar që të ndodhë edhe tek populli jonë. Dhe një ndër qëllimet kryesore të botimit të këtij libri në gjuhën shqipe është që të nxisin njerëz tanë, përpos asaj që trujmë kujtesën historike për atë që ka ndodhur, që të nxisim njerëz tanë që kujtimet e tyre që kanë përjetuar gjatë luftës të qesin letër që t'u lënë dëshmi dhe amanet brezave të ri që mos të përballemi me ngjarje të tilla. I lindur dhe i rritur në rajonin e Srebrenicës, i mbietuar i gjenocidit të vitit 1995 dhe dëshmitar i gjallë i asaj tragjedie, Imam Mevludin Hërniq, një ndër figurat më të respektuara të komunitetit musliman bosnjak, mori mbi vete barën morale për ta ruajtur kujtesën dhe për ta dokumentuar të vërtetën, si një zë i të gjithë atyre që nuk jetojnë më për të rrëfyer. Libri është ndërtuar mbi një strukturë kronologjike që ndjek jetën personale të autorit, të ndërthurur me historinë e përgjakshme të Bosnjës. Ai ndahet në kapitull që trajton jetën para luftës, përvojën gjatë agresionit serb dhe gjenocidin në Srebrenicë, rrugën e mbijetesës nëpër male dhe jetën pas luftës, si imam e edukator. Imam Mevludin Hërniq pritet të jetë i pranishëm në promovimin e librit, i cili do të mbahet me 8 korrik në Prishtinë.